për 7 vjetën për Beslidhje. Një kosh shumë i bukur nga Thomas, 7-10-52. Që shënën pikën e Robinson unë nga afer, gjunë sërish për shënën. Shënën pikën e 30 dhe 4 minuta 31 sekonda. Topin e i luan syrin tifozëve të Kamzës me shumë bon sens me në një qeshur të bukur të ftyrës. Tashmë rezultati 74-52. Robinson sërish për hundet Sajralle. Topin e merë Bernard, i cili pasan hundet Besida. Topin e ka ekipi Kamzës. Shënënës dy pikë shkuadra e Kamzës, stati 77-54. Robinson Nanda gjuën sërish. Sërish Bauers po hundet. Topin e ka Beslidhja sërish. Ska ku ta qoj. Numri 21 vesh në duart e Lezhianëve. Tashmë është futur Nikoli, një lojtar shumë i mirë, po amerikanët e ardhur e kanë bërë që të kote të luj vetëm. Tashmë në fund futet, pasan bukur tek sërish tek Beqo, mbet ka topin tabel, për sëri du të regon elegancën e tim pasimet dhe shenon për sëri numri 0. Tre pikë tjetër Nandar 6-87-58 është mbyllur loja. Ka sot në orën 19 në pallatin e sportit Hasan Rusi. Finalista tjetër do dalë dhe gjithë bashku ekipin Beslidhjes shkojnë gjithë ato sportash pak që kanë arë sot në Lezhë, që faktikisht duhet vinin shumë, i bëj thirrje sportdashve lezhan.